zgjedhjet parlamentare të parakoshme po afrohen në Maqedoninë e Veriut dhe bashkë me zgjedhjet po afrohet e zgjerohet edhe më shumë katandisja e votës shqiptare, e cila e ka humbur orientimin dhe është çakërdisur në tërsi. Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, sipas regjistrimit të fundit, janë mbi 30%, por kjo përqindje del të jetë më e madhe nga se interesimi për votuesin shqiptar nga ana e subjekteve politike po tregohet shumë rentabil. Ky interesim po vjen në shprehje sidomos tek politikanët maqedonas, të ndihmuar edhe nga disa aktivistë shqipfolës të antarësuar nëpër parti politike maqedonase. 20 vite pas fitores ushtarake në vitin 2001, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut ka rrezik të shënojnë disfat në paqe, kjo për faktin se po ndodh një asimilim i heshtur politik i tyre, ku vota shqiptare gjithnjë e më tepër po e humb fuqinë politike që e kishte dikur. Dhe kjo po ndodh edhe me dëshirën e vetë shqiptarëve për arsye se ata po pranojnë vullnetarisht të bëhen kuaj trojan në oborët e tyre. Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut pas luftës së vitit 2001 kanë bërë tre gabime të pafalshme me çka nxorën prej shinave trenin që sapo e kishte gjetur rrugën për avancimin dhe afirmimin e shqiptarëve. Gabimi i parë, paaftësia dhe ngathësia për të zbatuar në tërsi marrëveshjen e Ohrit, që u shpërfaqe edhe në kremtimin e 20 vjetorit të nënshkrimit të kësaj marrëveshje, e cila në gojën e politikanëve shqiptar përtypej si një çamçakëz. Mosbatimi i kësaj marrëveshje gjegjësisht zvarritja e paarsyeshme e afateve për implementimin e saj në praktik, sidomos kapitullit C, ku fajin më të madhe kanë vetë politikanët shqiptar, kanë ndikuar që shumë raste përfitues më të mëdhenj të kësaj marrëveshje të mos jenë shqiptarët, por maqedonasit, të cilët po deklarohen shqiptar në letra që të punsohen edhe në ato pak vende që ishin të rezervuar për shqiptarët. Për pasoi kjo ka nxitur një shpërngulje masive të trinjve shqiptar drejt shteteve të Perëndimit për të siguruar perspektivën e munguar në vendlindje. Ata po ikin sepse nuk mund të gjithë të jenë anëtar të partisë në pushtet BDI si kusht për punësim. Në Maqedoninë e Veriut mund t'i kesh edhe 3 diploma universiteti, por këto nuk mjaftojnë për të punësuar nëse nuk e ke librezën e anëtarësisë së BDI-së. Për rrjedhoi të rinjve shqiptar u kanë ngelur dy rrugë në dispozicion: ose të bëhen poltron të partisë në pushtet, ose të marrin rrugën e mërgimit. Kjo është edhe arsye sepse në Maqedoninë e Veriut ka gjithnjë më pak zëra kritik drejtuar BDI-së. Edhe për faktin se opozita shqiptare nuk merret me hallin e të rinjve që po braktisin vendin, por merret me vetveten. Opozita e copëzuar shqiptare në Maqedoninë e Veriut, në vend se të ofroj projekte konkuruese që do të arrezonin BDI-n nga pushteti, ajo angazhohet ta zëvendësoj BDI-n në pushtet duke huazuar nga ajo metodat e njëjta të keqeverisjes. Gabimi i dytë, koalicionet parazgjedhore mes partive politike shqiptare dhe atyre maqedonase. Të gabime bëri për herë të parë Partia Shqiptare me emrin Lëvizja Besa me LSDM-n. U bashk dyzuan në një listë, pastaj kur u tradhtuan u surprizuan. Kishin menduar se emri i partisë së tyre është motiv për veprim për partinë me cilin kishin lidhur kuror. Askush nuk është kundër bashkëpunimit politik me partitë maqedonase, por me kusht që vota shqiptare të mos keq përdoret, ashtu siç ndodhi në zgjedhjet e fundit kur politikanët maqedonas erdhën në pushtet edhe me ndihmën e votës shqiptare, por në fund këto fitore nuk u reflektuan në përmirësimin e statusit të shqiptarëve. Përkundrazi ndodhi që të marginalizohen shqiptarët dhe përpasoi kuptimi i koalicioneve shqiptare o maqedonase, u reduktua vetëm në marrjen e pushtetit dhe asgjë më tepër. Gabimi i tretë, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut nuk patën fatin të kenë një platformë të përbashkët politike. Mungesa e kësaj platforme ka bërë që politikanët shqiptarë të zhvillojnë shumë më tepër kauza partiake e shumë më pak kombëtare. Kjo është edhe arsyeja sepse me demografinë e shqiptarëve ende bëhen pazare në tavolinë ose pse ende në Maqedoninë e Veriut ekziston një zhvillim jo proporcional ekonomik, ku shqiptarët rezultojnë të jenë humësit më të mëdhenj. Kjo zate nuk ka konvenuar partive politike maqedonase, të cilat kush më shumë e kush më pak, kush natën e kush ditën ka investuar me të madhe që të mos ndodhë unifikimi politik i shqiptarëve. Përpasoj elektorati shqiptar është ndëruar në një treg të hapur ku secili mund zhvilloj bizneset e tij politike, pa mbajtur llogarisë në fund të ditës kush përfiton nga ky biznes. Kjo po manifestohet edhe tani kur po nuhatet se do të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare në vjesht. Po del se lidhja social-demokrate e Maqedonisë së Veriut si parti maqedonase nuk është e vetme që po garon në kampin shqiptar, sepse së fundmi edhe kreu i VMRO-s ka paralajmëruar një gjatë votave shqiptare, ndërkohë që votuesit shqiptar në sytë e këtyre gjatëtarëve duken si lepuj që zien lehtë duke pasur si ndihmës edhe disa zagarë shqipfolës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.